Shaqiri në Beograd, serbët pregatisin atmosferë të nxehtë. Këtë të mërkurë, skuadra e Liverpool do të luajë ndaj Zvezdës Zvezdës në sfidën e vlefshme për Champions League. Pjesa angleze do të jetë dhe shqiptari Xherdan Shaqiri. Atmosfera pritet të jetë tmerrshme për shkak të këmbësisë së tij, por ka qenë vetë lojtari ai që ka zbutur tonet në prag të këtij takimi. Nuk jam i shqetësuar, është një ndeshje futbolli dhe unë do ta trajtoj si të tillë. Besoj se do të ketë disa tifozë që do të më fërshëllejnë. Unë do ta trajtoj si të ishte një takim normal. Është thjesht një ndeshje futbolli që ne duam të fitojmë. Sporti nuk është politik, ka thënë Xherdan Shaqiri.